Kanë kaluar 23 vjet nga përfundimi I luftës në Kosovë dhe ende sot mbi 1600 persona rezultojnë të zhdukur. Në ditën ndërkombëtare të personave të zhdukur në Prishtinë, janë ekspozuar 35 fotografi të realizuara nga familjarët të tyre. Foto të shoqëruara në krah, me thënie që tregojnë se çfarë ata po përjetojnë prej 23 vitesh, pa ditur asgjë për fatin e të dashurve të tyre. Familjarët kërkojnë drejtësi dhe zbardhjen e të vërtetës. Kena prit 30 gushtin që më shtjet që kaq pun e stagnume, apo të thuhet bashk e ndalën e sikur edhe vitet të tjera të cilët kemi pas një numër shumë të madhë të pagjetën, por e kemi edhe sot 1617 pagjetën. Qka ka ndodhë mrana këti 30 gushtit, unë të thëmë se këtë 30 gusht në ndërkombëtar, i cili me ndojnë ma shumë se miliona njerës të pagjetën ndërta edhe të Kosovës, unë me ndojnë se nuk është politika ka helshën me shku për pora për zborën e fotit pagjetën. Djalin e shtatë të tispi e gjoj kërkon. Djalit 14 mujsh edhe ai. Dhe vllau 47 vjet. Rrafsh që ne I muj det sy të misjen ter kur vesh tukoj, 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 tukoj. Një nga masakrat më të mëdha që familjarët përkujtojnë është ajo e Krushës së Madhe e 25, 26 dhe 27 marsit të vitit 99. Që pas përfundimit të luftës në Kosovë në vitin 1999, të zhdukur kanë qenë rreth 6500 persona. Prej asaj kohe janë kryer disa zhvarime në varrezat masive në Kosovë dhe Serbi, dhe deri më tani janë gjetur rreth 70% të zhdukurve.